Kombëtari shqiptare u 21-shit nisi këtë të hëngë grumbullimin 10 ditor të saj në kuadër të përgatitjeve për kualifikueset Euro 2023, të cilat do të nisë në muajin qershor. Në listën e të përzgjedhurve të Alban Bushit, pikat prania e shumë futbolistëve që aktivizojnë në kampionatin shqiptar, mes të cilëve dhe lojtarët e Partizanit dhe Tiranës, Tedi Cara dhe Jurgen Çelhaka, që vinë në këtë grumbullim në momentin e tyre më të mirë. Vjen në momentin e duhur sepse kam bërë edhe disa ndeshje me Partizanin që kam shënuar dhe gola, besoj nga disa paraqitje të mira dhe kjo ftesë ngrit dhe moralin tim personal dhe shpresoj të jap më të mirën edhe këtu. Po, ne do hyjmë gjithmonë për dhënë maksimumin, për sa i përket çmimeve ne jemi shok gjithmonë, ndërsa kur vim këtu, shpresoj ka shumë lojtarë të mirë në Super League, kanë treguar edhe vetëm kjo grup mosh ka shumë lojtarë që janë duke luajtur, duke aktivizuar dhe shpresoj që shpresat u sinjishi kanë besoj do kemi një ekip fort për të përballuar edhe këta kundërshtarët. Ndjehem shumë mirë, sidomos kur djem ftesa nga kombëtarja gjithmonë privilegj të përfaqësohesh në gjyrat kuqezi. Pastaj erdhi në një moment shumë të mirë, pasi kam marr minuta ndeshjet e fundit, pasi kam kaluar një dëmtim të vështirë. Plus që bëra edhe golin vi nga një fitore e rëndësishme, edhe mendoj se do jap maksimumin për kombëtarin. Gjithmonë ekipi kuqezi për këtë gjë është shuar më shumë për frymën e grupit, sakrificën që ne kemi, shpirtin e ekipit, edhe kjo është gjë më e fortë që ne kemi. Mendoj se duhet i marrim ndeshjet një nga një. Mos kemi frikë asnjë kundërshtar. Mendoj se jemi taft për të përballuar me të gjithë kundërshtarët që kemi në grup. Mendoj se vetëm Anglia është pak më lart se ne, ndërsa ekipet tjera janë aty dhe ne do të luftojmë për të marrë 3 pikë në çdo ndeshje.